بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وحفظا من كل شيطان ماردا. وحفظا من كل شيطان ماردا. أحط أمير المان؟ تمام. أدرس تي بروبلم بازي. فار هيت. أصلا. أوسا يكون شوم دنيتر أدن بقراشيتا. تورا أوسا دود ما تيبا بروكي من بروك. كونوي بتم القرآن. نه تستوين يريون أقام أجي أبو سكا بتم يكندي القرآن بروك. ريني هاد شبيك لازم. تم. نريشس. Nuk testojmë ne. Magjia palen e Zotit mundet me improv. Situata duket e pashpres dhe Dr. Hoxha duket thuaj se i dorzuar. Por këtu, diçka i ndryqohet. A i lidi kësho me fejnë musliman, pa që e zullar. Te kam pa obligim me dvejtë. Ka rase që kam shedit magjia, në këpëton. Do shta edhe pa nevoj ma te për rruke edhe sa të aktivizohet. Nëse dhe një hajde një apet, mund kërgjohë në pun e kam pe. Unë jam për mi intimu njështë, nuk jam unë për mi shka për njështë. Jo, nëse dojni, hajde edhe më flëni, e kam atë mikrofonin e madhë, vetëm që ajo mund me, ajo ka zoma shumë. Sepse gjindët nuk ikin me zotë ullët. Ju duhet për ti tur fort! A je martu me faqet të edhi, shumë? Jo. Ki problem me martesi që shka? Jo. Shemë lidhje me fatin. A, shumë po. A do konë pun? A, shumë herë. Shumë herë, a? Dhe kjo pjesë Bëhet puna për martezi, shka edhe blokohet, ha? Sa vjet i ki? 23. A, e rej, koka. Unë e 29. E ri që nga rrët. A, unë i ri, pa. Pas një pauze njohjeje, pse u do Hoxha nuk humbet shumë ko, dhe i rikthehet me një herë punës. A, po fillet në shala, si e pa të emri? I zavrë. A, e zavrë. A, mënda më lefëtura se më dhe më mja, po do? Jo, më se më lefët i dhe, e kam sëllimin që të të shokë që shpa e grona, po ton. A, e se jo vënd të në lëma, mu e shifa, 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 hum wa ja'u bi sihrin adhim, seharu ayun an-nas wa starhabuhum. Felicit, a jepton? Reagohesht, ja?